Edicioni 8 i kampionatit të volejbollit të grupit Balfin u mbyll dje në mbrëmje me përballjen me skuadrave Mane, TCI dhe Neptun, por gara sportive do të vijojë në vjesht këtë radhë me sfidë të reja me ekipet nga Kosova. Kampionati i volejbollit i sipërmarrjes Balfin ka finalizuar të hënën edicionin e tij të 8. 12 ekipe të përbëra nga punonjësit e grupit Balfin përmbyllën traditën e përvitshme, duke zhvilluar ndeshjen e fundit për këtë edicion në drejtimin e arbitrave profesionistë. Një event unik në llojin e tij, që përsëritet prej 8 vitesh, si real kompani të tjera private në vend apo rajon. Finalja, e cila shënoi kulmin e këtij turneu të gjatë duelesh, u mbajt në sallën Feti Borova të Parkut Olimpik në Tiranë, në praninë e një publiku të zjarrt. Skuadra e kompanisë Mane TCI mundi me rezultatin 3-2 ekipin e Neptunit. Mbrëmja e Balfin Volley u përmbyll me çmime dhe vlerësime të ndryshme për pjesëmarrësit në këtë kampionat. Neptun ruan kryesimin me 5 tituj të fituar, ndjekur nga Balfin i shpallur kampion në 2015, Akrem në 2019 dhe Mane TCI në 2021. Me angazhimin e qindre punonjësve çdo vit, qëllimi i këtij organizimi është promovimi i jetës së shëndetshme dhe sportive. Duelet e radhës do të mbahen në shtator, duke i kaluar kufin të vendit tonë. Jumbo Kosova dhe New Co Ferro Nikeli do të vijen përballë finalistëve të Shqipërisë, Mane TCI dhe Neptun. Fituesi do të sfidohen në një tjetër përballje për të kurorzuar kampionin ndërkombëtar të këtij rrugëtimi.